vlezër besimtar dhe motra besimtare, keni marrë vesh besoj sepse se ka dalë edhe njoftimi i haxhit për këtë vit dhe regjistrimet mbyllen deri në datën 12 qershor. Për këtë arsye, të gjithë ata besimtar apo besimtare që kanë bërë ndërmend të jenë pjesë e udhëtimit të jetës, haxhi është udhëtim i jetës. A njëri që e kryen haxhin si mas formave, si mas regulave, duke mos bërë gjuna gjatë haxhit, duke mos bërë punë fliqura dhe të shumtua gjatë haxhit, duke rrit edukatën, sjellin dhe moralin gjatë haxhit, kthehet nga haxhi i tij si dita që e ka lindur nëna e vet, i pastër dhe fillon çdo gjë nga zeroja. E kjo mundësi është për të regjistruar pra për këtë vit deri në datën 12 qershor, kush i ka mundësitë nuk duhet ta neglizhojë. Pra nuk mundet që njeriu ta vonoj haxhin se do të bëj dasmë në kalamajve. Nuk mund ta vonoj njeriu haxhin sepse do që të bëj katin e dytë të shtëpisë. Nuk mund ta vonoj njeriu haxhin sepse kam në mend të marr një mall që do të vi ose ka dalë një mall i ri në tregë dhe duhet ta marr që kap tregun e tjerë e tjerë. Nuk mund të vonohet të haxhi për asnjë lloj arsyeje. Zoti thot në Kur'an: "Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila." Allahu ka bërë obligim haxhin në Kabe gjithmonë, se haxhet e tjera që bëhen ke mali Tomorrit, ke mali me gropa, gjon haxhet e tjera që bëjnë njerëzit peligrinazhë, ato s'kan lidhje me Zot, as me pejgamber dhe me asnjë gjë. Allahu thot në Kur'an, peligrinazhi, haxhi bëhet në Kabe. Walillahi alen nasi hijjul bejti. Në Qabe, thot Zoti, këto tjerët nuk e di se nga e kanë marrë inspirimin. Se kush u ka sill shpalli këtyre. Po Zoti në Kur'an thot haxhin Qabe. Allahu e ka bërë obligim haxhin në Qabe, peligrinazhin në Qabe, për ata që kanë mundësin. Sepse i shofin disa vlezër që jo po si ta bëjmë që ka shumë shtretë, duhet më shit shpinë, o vëlla. Zoti thot për atë që ka mundësinë. Ti, nëse nuk e ke mundësinë, Zoti thot, të kam fal. As e ke për detyrë. S'ka nevojë as me tërfëllu, as me ofendu, as me shadhë, as i gjo, as me bo. Pse? Sepse ti je në kategorinë mundësi pa mundësi. Kështu që njeriu që e ka mundësinë nuk i lejohet që ta vonoj për asnjë lloj arsyeje. Kush quhet personi që ka mundësinë, ai që ka shnetin dhe mund përballoj, domethënë veprimet e haxhit, një, dhe ai njeriu që ka mundësi të bëj pagesat e nevojshme siç është rasti për shembull, dhe mund të lejë për familjen e tij çfarë nevojitet në mungesën e tij, jo për një vit e për dy vjet. Jo po s'du ti prish kushtimet e shtëpisë, se i kam aty ja 15.000 euro dhe s'du t'i prish. Jo mërë zotin, jo. I ke lek të haxhit, po. Ke çfarë mund t'lejsh për familjen tate në kohën kur t'i jenë munges, po. E ke për të tyrë më shkun haxh. Maro historia. Kështu që kush e ka mundësin, mos t'a vonoj. Sepse vonimi i haxhit është problem shumë i madh. Për ata që kanë mundësin dhe për ata që kanë mundësin, se kush nuk e ka mundësin, absolutisht është i falur dhe nuk ka asnjë lloj përgjegjësie dhe Zoti i Madh i ka dhënë në jetën e kësaj bote 7 deri në 8 forma se si ai mund ta bëjë haxhin në vendin e vet, pa në kuptimin figurativ të shpërblimit, pa pas nevojë me shkuën Qabe hiç fare. Nëse nuk e ka mundësinë. Lut Zotin e Madh që të na mësojë të gjithëve që të jemi për atyre njerëz që e vizitojnë shtëpinë e tij, po sidomos atyre të cilët nuk e kanë parë në njërë shpinë e Zotit nga afër, pra Qabën, se në kuptim figurativ që është shpia e Zotit, Allahu e mundësof gjitha aty në muslimanëve dhe atyre muslimanëve që nuk e kanë parë apo nuk e kanë vizituar që të shkojnë atje për të bërë haxhin, sepse atje ka gjëra që njëriu nuk i shpreh dot, nuk i thot dot, atje ka mrekulli, atje ka mirësi, atje ka begati që vetëm i madhi Zot i din, dhe ai që shkon edhe i ndjen
Edhe pse ndoshta disi ti shprehja apo disi ti thot, sepse thot Zoti në Kur'an fihi ayatun bayyina. Atje kemi lënë argumenta të qarta. Nëse argumentat e Zotit kudo në botë janë të fshehta dhe duhet i mendosh, atje argumentat janë të dukshme dhe të qarta.